Shoh i kanë. Moment absurd, unë isha duke fjetë. Po të ndroj bateri më gëmë. Thjesht e provokova, ka si lea bëjën këto gjëra Lirit. Kam një grua ne që më shef. Ik mu zhduk, thash. Prap me një shty. Mu zhduk. E, mos u bëj dhunshëm me mua. Boll, boll me dhunë. Zhap, jote femër. Shumë vulgare, e kupton? Ka hyrë kris. Bëj një kompliment. Unë e komplimente, unë ngela duke e toleruar me. Për Ilirin nuk ishte momenti sepse nuk kanë konfidencë të mjaftueshme. Sa për Zhakun e di që është e tip ekstreme, mund bëj gjithçka për të pasur një relacion këtu në fermë që të mund t'i japi asaj vazhdimësi. Ato duan që ju të dy të flisni mirë. Moza e ka egzageru ekstrem. Too much. Se ishte me rroba banjo, se të ishte me pantallona. E kuptoj që ka një rol provokues, po më duk më shumë se ç'duhet. Iliri, kur bën muhabet me mua dhe me ty, ndihet më së miri sepse vetëm ne të dyja kemi nivel mes tyre njerëzve. Edhe se ka talent që pretendon që e ka, se ta kisha talent do ishin gris në tjerët duke e kërku. Se ç'bën fjalë kalamajsh, argëllish kam kontesh, si me qenë fëmijë, klas parë. Ja dhe misi me silikon, hera e parë në historinë e botës që një vajzë me silikon fiton titullin Miss. E, sa bark puqra ka këtu! Sa bark puqra! Në vend të acarohet pse Iliri i thotë që nuk është inteligjent, acarohet me mua pse i them që ka bërë silikon. Nga Zhaku që pretendon se ka gjithë këtë botë letrare dhe intelektuale është shumë cheap. Po lufton me dëshirën e tij të vërtet për të kalu kohën e për të qenë vetvetja, për të bërë gallat dhe ka frikë se duke bërë këtë gjë i bin ushtarët e vet, do thyet zemra mamadhis. Iliri ka manipuluar pak mamadhin që t'jetë zarja e radhës. E cila është gjithkohë në monitorim të vazhdueshëm të situatës. Se më ka hapë krahun. Po pse i kanë kaq frikë Ilirin? Se kuptoj çfarë gjenge Iliri. Pa ushtar Iliri është zero. Të dhurova shumë dashuri, po mora shumë shkënjë. Po për çfarë u shkënjeve që s'u bëra ushtarja jote, po unë jam mbretëresh më. Ti u bëre lopata më keq. Unë zë shamat. Unë misionin e kryva. Ti Të the jap unë jam shamat, lopata vlla. jote, më the, kështu që koha mbaroi. Ike, të put koka. Lopata jote ta hapi gropën, do e shohësh sot. Do ta shohësh sot dhe ti, se ti mendon që unë i bëj gjërat pa qëllim.